Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala qaidil muslimin Muhammad ibn Abdullah al-mab'uth rahmatan lil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahun e falenderojm dhe vetëm nga i fali dhe ndihmë kërkojm. Të ndershëm vëllezër, ka do që jeni, gjindemi në fshatin Vërtekicë, duke pas parasysh që ky fshat ose në këtë fshat ka lind prindi im, po edhe shumë prindër të djemve dhe vajzave që jetojnë në qytetin e Shkupit dhe më larkë. Ne sot e pam të arsyeshme të flasim diçka në lidhje me fshatin tonë, duke pas parasysh që 2-3 vjet kemi një lloj organizimi, e kemi formuar një këshill iniciativë për rregullimin e mundshëm të fshatin tonë. Kemi filluar diçka, kemi rregulluar diçka, disa rrugën e kemi shtruar me rrimën nga pak me ujin e kështu me radhë. Tash mbrapa meje është xhamia e fshatit tonë, duke pas parasysh se ne si musliman koha kur është formuar ky fshat, me siguri se nuk ka pas xhami. Mirë po, pastaj muslimant atëhershëm, duke e ditë që nuk kanë qenë musliman, se këto troje s'kanë pas musliman, mirë po me pranimin e fejës islame, jo me imponimin, por me pranimin nga vetë dëshirat e fejës islame, atëherë e kanë pa të arsishme ta ndërtojnë një xhami, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: men bena mesjiden lillahi, ben Allahu lehu bejten fil gjenne, a i cili e ndërtojnë një xhami për hirtë Allahu subhanu wa ta'ala, Allahu Gjeleshanu dhe ndërton një palat apo një shtëpi në gjennet. Në atë ko, xhamia e fshatit ton është shfrytzu për adhurimet që janë obligim për të gjithë muslimat, mirë po, është shfrytzu edhe për mësimet e tjera që janë para po në atë ko. Dhe me thonë, në atë ko s'ka pas shkollë tu. Ta që kemi shkollën 8 vjeqare, mirë po, para 20 viteve, 30 viteve, 20 viteve, edhe 50 viteve, kemi pas vetëm shkollë 4 vjeqare. E pastaj është ju ka obligu fëmijëve të fshatit tonë me shku në fshatin Koliçan të poshtëm, me mësu deri në 8 vjetë, dhe me thonë atë me kri 8 vjeqare. Gjamia jonë, ta shë është e rindërtu, më është e rej, dhe me thonë para 20 viteve kemi fillu nga pak, me ndërtu, e kemi arri qëllimin, alhamdulillah, ka gjemat, dhe me thonë në gjamin tonë, tu në fshatin Vërtekicë kemi hoqë për gjëma, dhe me mundësi hoqëa kur është këndej, du me thonë edhe namazet tjera falen në gjëmin tanë. Edhe thirët e zani, du me thonë 5 herë ditë thirët e zani, kjo e ka atë vlefshmërin e vetë me ju të regu tjerve se kjo gjëmi e ka hoqën e vetë, e ka gjëmatin e vetë dhe mundohet hoqëa në këtë vend të udhëzon njerëzit në rrugë të drejtë dhe të largon njerëzit nga rruga e ligët. Sikur që i kemi obligim të gjithë hoxhallar dhe në fundit të gjithë muslimant e kemi për obligim të thrasim njerëzit rrugë të drejtë dhe të largojmë njerëzit nga rruga e shtrembërt ose rruga e ligë. Këtu e kemi, nëse ka mundësi të mektebën, është një shtëpi e vogël dikatëse që shfrytëzohet për mësim besim fëmijëve, por edhe mësime të lloj-llojshme tjera, edukative arsimore. Pastaj shfrytëzohet për ata që janë fshatit tonë, mirë po nuk kanë shtëpia. Shtëpia të vjetra që janë të shkatruara, të prishura, dhe ata nëse duan të rrinë një natë, mundën të shfrytëzojnë edhe këtë vend, këtë mektebe. Gjuna rave, shqipë si të themi si bibliotekë ose si shtëpi, për lloj-lloj nevoja të mundshme që i kanë njerëzit. Sa për informat, kër e kemi rindërtu shkollën tonë, ose kështu ma mirë themi, e kemi ndërtu, më thonë atë ka bo ministria, e arsimit, e kemi prish krejt shkollën, e kemi bo tre, atër një vetë e gjysë, apo dy vetë, fëmijë të fshatit tonë, dhe pëse janë pak, nuk e dija mundën me që 20-30 fëmijë, sepse fshatit jonë i ka 20-30 shpi, ta që jetojnë, 20-30 familje jetojnë për fshatë. Dërsa ma herët kemi qenë 120 deri 150 shpi, ose deri në 200 familje kanë jetu në këtë fshatë, mirë po, problemet ekonomike, martesa, nuk kanë pas mundësi të rritë dhe trejat martohën, dhe me thonë edhe nuk ka obligu me ra, ose mush për ngullë në Shkupë. Dhe me thonë, dykush në Dijonë, dykush në Gazibabe, dykush Serofe, dhe me thonë, loj vende që jetojnë shqiptarë dhe musliman në qytetin e Shkupit. Dhe me thonë, kur e kemi ndërtu shkollën, ose aporin ndërtu, fëmijët
në atë kohë kam mësuar në këtë mektebë, në këtë shtëpinë që e përmendëm, një vit të gjithë deri në 2 vjet. Unë I thras të gjithë bashkëshatarët e mi që jetojnë, kudo që jetojnë, ne edhe nga fshati jonë kemi të shpëngull shumë edhe në Stambol, kanë bo hijret, dikush për fejë, dikush për ekonomie, si cili e din, pse ka bo hijret, atë një jetin e vetë, qëllimin e vetë, mirë po, elhamdulillah që prapë nuk e kemi haru fejnë tonë, nuk e kemi haru kambin tonë, sepse unë e mendoj që njeri ju, kudo që shkonë, një punë du të me ditë. Fejnë e vetë nuk ka mundësi dhe nuk banë me haru, por edhe asesi nuk mundët asë kush prej neve, pëse shkonë Gjermani më bo Gjerman, asë pëse shkonë shkon Turqi më bo Turq, asë pëse ka shkonë në një shtetë Arab më bo Arab. Ja, ne jemi musliman, kudo që shkojmë të mundohemi të mbojmë fejnë tonë, dhe kudo që shkojmë nëse në kanë linë prinderit shqiptar, në sëtë dush, edhe gjuhën të kretë botës mi mësu, ne jemi shqiptar dhe jesim shqiptar, sepse kombin Zotin a jep. Nuk ka mundësi me zgjedh kombin. Nuk munda unë e kam linë shqiptare tash, a një 2-3 vjetë bona Bulgare, një 5 vjetë Rumune, një 6 vjetë Gjermane, një 10 vjetë Amerikanë, ja. Ne jemi shqiptar, kudo që shkojmë, jemi shqiptar, tjesim shqiptar, por atë qka kemse vejtë edhe të gjithë tjetë, që të ambrojmë fejnë tonë me mundësi që i kemi, edhe të ambrojmë kombin tonë me mundësi të kemi. Por si mbrohën këta di punë, me adhurim dhe Allah dhe me shkollin. Pse jemi fshatar, nuk dhe me thonë që i kemi të ndenu me shkollin, ja. Pse jemi qytetar, nuk dhe me thonë që i kemi ndalu më shkolla. Kudo që jemi, edhe në maje të malit me qenë njeri ju, pa fej dhe pa shkoll, pa fej dhe pa arsim, është I dështuar. Sepse ne kemi shumë njerës të shkolluar, mirë po edukat nuk ka. Kemi shumë njerës të edukuar, mirë po shkollim nuk ka. Njera pa tjetërën nuk është komplet. Dhe me thonë, shkollimi është komplet, kur është ka fej e njeri, dërsa edhe ai që është fetar, kur e ka dhe shkollën, është komplet. Si do qoftë, ne tash jemi, e përmejnë edhe për atë gjami I stanë, ne kemi ndërtu këtë gjami, ose e kemi ndërtu me financët e tona, disa rrugë tu I kemi shtru me financët e tona, dhe në bashkëpunim me komunën e Studeniçanit, dhe më thonë që edhe ne si fshat I përkasim komunën e Studeniçanit, edhe ata I falemendëroj për mundësin që në ka dhonë me punu, dhe në që kanë dhonë disa financa të bolshme, sepse ka edhe fshatra tjerë që kanë nevoj për financa të bolshme, për me ndërtu, për me rindërtu, për me e mundësu një jetë më të mirë për fshatarë që janë fshat, dhe një piknik, të quajem, një pushim, një ditore, apo ma shumë, për ata që vinë prej qytetit në fshatin tonë, apo në fshatra tjera. Tu para fërsisht, dhe me thonë fshati Studeniçan e kemi këtu në të majtë 3-4 km, afër I vjen Draqejvës jemi, ose I këndej I themi 10 km më larkë është Kitka. Ata që kanë qenë, e dinë është vend shumë I bukur, shumë I mirë, mirë për ka nevoj në këtë vend të investohet më shumë. Ka nevoj në këtë vend të investohet më shumë. Mirë për kush e bënë investimin, e bënë investimin njerëzit. Njerëzit, qka nevojitet organizim, ose riorganizim. Tritet tonë mësë me lanë tërë ditën në për Facebook, edhe në për kompjutera, edhe në për televiziona, mu marrë me punë që do ashtë ta ka ndobi, a mu mësë shumë të nuk ka ndobi, por mu të gjithë trit dhe treja tonë duhet mu riorganizu. E kur të organizohet rinia e fshatit tonë, me siguri se I shifët hajri, I shifët dobia. Edhe dobia nuk shifët vetëm një vetë, dy vetë, tre vetë, por me siguri se edhe ata që do të vinë më vonë, do të shohin dobin dhe hajrin e 10-rive, 20-rive, 30-rive që janë organizu dhe kanë bon diçka dhe kanë lanë pas vetës diçka. Sepse njeriu kur të vdes, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të gjitha punët I këputën, I ndërpritën për pas se tre punë. Njëra është sadakatun xharije, lëmosha rjedhse, një punë të mirë që do të rjedh, do të shfrytëzojnë edhe tjertë, sikur ne, këtë gjami para 300-400 viteve është ndërtu. Mirë po është pasuri rjedhse, kime këte ebi ashtu, e këto vende, e këto rruke, në më thoni ka ndërtu këto qeshma, kemi shumë qeshma, sepse fshati jonë njifët me ujë të bolshëm, fshati jonë shumë ujë ka. Dhe fshati jonë në aspektin arsimor, e din edhe fshatrat tjera, por edhe qyteti I Shkupit, e njefë si fshat që ka pas hoxhallar të mëdhej, po shemë o sa, nëse nuk e ka bëj, se kam në
mendjen time që më kanë tregu plesit ton, sepse shumicë e plesjeve ton kanë vdek, mirë po në kanë lanë historia, dhe ne jemi mundu mi mbajt mend, ata në kanë thonë se pri fshatit ton ka qenë një hoqë me emne Rustem, e fendiju i cili ka qenë mufti në Stambov. Me siguri nuk e gabova, mirë po edhe në qëfse e gaboj emne nuk pish mu, në ma është e vërtet, se nga fshati jonë ka pas njerës që janë shkollu në Universitet e Stambolit dhe kanë arrit grada të larta në perandorinë osmane, sikur që shqiptarët përgjithësi kanë arrit grada politike të larta, grada ushtarake, grada sa që në histori përmendet që deri 23 kryeministra kanë qenë shqiptarë në perandorinë osmane, e mos klasim për pashallare sadriazeme kështu me radhë. Pastaj e kemi pas këtu një hoqë me emrin Hafësadullah Efendiju, i cili ka qenë talebe i Ataullah Efendiju. Ataullah Efendiju është një hoqë shumë i madhë, një alim, një djetar shumë i madhë, i cili ka pa shumë talebe dhe ka bon punën e vetë, edhe i ka studiu në Universitetit e Stambolit të atëherëshën. Dhe me thonë, për në fund, e mse vetë edhe të gjithë ata që në duhet në të dëgjojnë, po sa qërisht tritë edhe trejat e fshatit tonë që sa ma shumë organizime, sa ma shumë punë të mira, sa ma shumë investime, qka të investojmë, do të gjejmë edhe në këtë botë edhe në botën ashme. Para qka ke përmejda, sa da ka të nxarje, pasurir jesë. Por që e më mund, e vëndoj një qeshme. E shësili prej malit ujë, edhe kalën njerëzit pinë ujë. Edhe pse kam vdek, unë e sevapin dhe ta marë, mirësin dhe ta marë. A i tjetëri e ndërton një rukë, a i tjetëri e vëndon një bandere për rrimë, a i tjetëri e sjellë ujinë, a i tjetëri e ndërton gjaminë, a i tjetëri e ndërton shkollën, e rinëvonë shkollën, se cili i prinesh duhet me vëndu nga një tullë, ose në gjami, ose në shkollë, ose në qeshme, ku do që është, dhe me thonë, se cili i prineve ka për obligim me investu në fshatin, se nuk guxem ne me thonë që ki fshat ka qeni babës të. Se nëse fillojmë ashtu, atër du të mi alonë obligimet kretë ademit alesinëm, sa i pari. Ka qenë edhe, ka jetu në atë vend ku ka jetu, nuk guxem në me thonë une baba e ba gjishe kështë më ratë. Po, se cili për nesh, ka arë për i dika. Se cili për nesh, e ka për e arë dhe për i dikon, aja nuk prish pun, mirë po, ne, alhamdulillah, jemi musliman, duhet mu bon si, matë sinqert, matë të dobi musliman, na shojnë khejrin si musliman tjerte, jo shërin, me na ardhë marë dhe turp me dalë se, mo, më si trego se musliman, sepse ajo në botë që ndodhë, nuk është e vërtet. Dhe me thanë, dë njëherë, në atë shumë imponohën punë të musliman, se që janë habit njerëzit a thunë, për një me musliman të i bajnë ato gabimet që i shofëm. Ja, musliman të janë të mirë, musliman të janë të sinqertë, musliman të nuk vrasin njerëzit pafajshëm, musliman të nuk e mundojnë asë këndë, musliman nuk ja imponojnë asë kujtë fejer, por po se musliman se t'ja këshin imponu di kujtë fejer, në këto vende, ma për para Makedon të ishin kanë musliman, Sërbë të ishin kanë musliman, Bulgarët të ishin kanë musliman, Grekët të ishin kanë musliman, Malazezët, Kroatët, ama ata nuk janë musliman. Një përqindje e vogëllë e tire është musliman. Mirë për nësë i shqiptarë, elhamdulillah, në atë ko prinderit tanë, gjishtërët tanë, e kam pa të arsish me pranu fejtë edhe kam pranu fejtë. Edhe në asesi nuk dëshprohemi pse e kam pranu fejtë ato, sepse ne gëzohemi që jemi musliman. Mirë për duhet me kjenë musliman të mirë, musliman sinqertë, musliman shkolluar, musliman të edukuar, e pastaj njeriu kur është kështu, edhe din me mbrojt fejnë e vetë, edhe din me mbrojt kombin e vetë, edhe din me mbrojt fshatin e vetë, pasurin e vetë, fmit e vetë, lagjen e vetë, edhe pragun e vetë. Inshallah, Allah na uzon, edhe të gjithëve së bashku në xhenet, na çon, faleminderit. Selamun alejkum.